Po të pyesë dhe zotin Ali Zotin. Ka kuptuar, edhe mirë bën. Se ndërkaq, kryeministri Rama e shikon të gjithën pra si një baltosje të vendit duke parë edhe reagimin e fundit që unë lexova në hyrje dhe për këtë ju akuzon dhe ju, jo ju personalisht, por politikën, pra opozitën, ëh, që e keni sajuar ju të gjithën këtë. Përmendi Gazbardhin. E keni shitur sapunin për djathtë, thoshte. Shikoj, unë gjatë bisedës me ju rrije, mendoj dhe them pse vendi jon ka këtë fat kaq të keq, pse ka përfunduar në një komedi e tragjedi. Gjithë kjo biseda që ne bëjmë këtu nuk ka më sens. Është e shpreha vjetër mbreti shlakuriq, nuk ka asgjë. Se Rama e tha, se Rama e përdori, Shqipëria është tamam në emergjencë, nuk është më as vend anormal. Se vende anormale ka bota, ka Europa Lindore, pjesa e Ballkanit është anormale. Shqipëria është një vend tragjik, i cili një vend, pra një vend i vogël, një vend që sipas statistikave do dalë edhe më i vogël se Kosova. Kryeministri i saj ka marrë tipare qesharake, po të lexoni edhe këto që cituat ju. Pra nuk duket as i letrar, as i shkencëtar, po tingëllon më shumë si i marr. Pra artikulimi i fjalisë dhe konceptualiteti, po kjo është tjetër gjë. Dhe fati që një televizion si Rai, Rai është BBC-a e Italisë. Një Rai, dërsa bën kopsit një emision të tillë. Për një njerëz i cili ka dy dokumente serioze, që kemi edhe zotrin që është i fushës, që fletë për një njëri që është kryesori Interpolit, që është dhuruar një tokë nga një super mafios, dhe fletë dhe për të afërmin e kryeministrit, lajnë, kjo është një skandal shumë i madhë. Sa do të interpretojmë ne, sa do të shfaqemi ne si aktorë të mëdhej, sa do të gjithë mediat që Rama i ka mbuluar, dhe kjo është tmerr i madh i demokracisë, sepse demokracia jeton nga media. Demokracia humb efektin shok. Skandali prodhon shok të shoqëria. Do të prodhon një tmerr, do të prodhon një zemrim. Media e zbukuron, e relativizon, sepse ai është njëri produkt i mediave. Ai njëri nuk ka prodhuar në këtë vend as ekonomi, as strategji, as gjeopolitik, ka prodhuar karagjozlik tërkohës edhe mafje. Dhe ky është, Shqipëria është në emergjencë serioze që do donte një bisedë të thellësisht serioze. Nuk do donte teatr, por fatkeqësisht, këtu mund t'i bashkojmë pak indirekt Çarit, gjilpëre që bëri komunizmi për 50 vjetë, la një popull sklav, që unë e them haptas këtë gjë, mas edhe partia nuk e thotë, që ka dhe shprej që sklavi ka vetëm një armik që është liria, dhe liria je përgjithsi, sepse njerëzit duhet dilshin rrugëve në këto që ndodhe. Rasti bashkis, rasti këtë, në çdo vend anormal, njerëzit ishin në rrugë. Nuk do mesh ndërkohës a opozita a XY. Këtu vendi është në emergjencë. Pra, këtu ka non-stop. Ikën zëvendës kryeministri dhe thotë ka dashur më vrasi kryeministri me familjen. Tani dalin analistët dhe njerëzit e tij që paguhen nga gjithë ato që paguhen në Shqipëri dhe thonë jo, pa ai nuk është burrë serioz. Të gjithë deponimet që bëhen për ish bandat mafiozët i bëjnë ish banditët, nuk i bëjnë as akademikët, as shkencëtarët. Pra këtu shpikin të oritreja për të mbuluar një banalitet. Kjo njëhet si taktikë shëmtuar që banalizo dhe pasaj çdo gjë me vlerë nuk ka vlerë më. Unë them që vendi jonë, dhe unë mendoj që është një krizë të madhe, një prej medjave, sepse media është thelbësore në demokraci, prej njerëzve që ushqehen duke shkatëruar vendin e tyre, duke së vilosur të pushtetshmit, dhe ne sot nuk kemi më efektin shok në shoqëri. Shoqëria duhet të ishte rrugëve, duhet të bërtiste për gjendat e tyre, për gjysmën e Shqipërisë që ka ikur rrugëve të botës që punon yzmeqar, për krizën që kemi me fqinjet, që ne prodhon një marr, e për të gjitha, kjo është biseda serioze politike, tash do fillojnë analistët që unë besoj vetëm, jo vetëm unë, apo të tjerë nuk ja dalim dot. Do fillojnë në çdo studio të thonë se Rama hyn këtu, e del atje, është kështu. Rama është një tragjedi për këtë vend që shpresoj që njerëzit na shohin, ju vinë mend dhe dalin nëpër rrugë të bëjnë diçka. Ndrysh, absolutisht. Media është pse nuk reagojnë, se unë se këtu është këtë diskutoj. Po jo, nuk doja t'ia prishja. Nga gjithë Enverit thua. Okay. 1 milion dollarë. Ose bashkuar, bashkë e ndërtësi. Se për media e gjithë. Po këtu nuk kuptojmë pra. Dhe këtu kemi nevojë për Ergysin, për sociologun. Pra, më shumë se sa debat politik. Ne duhet të kuptojmë shkaqet e vërteta pse korrupsioni në këtë vend nuk ka efekt shok. Kjo të përmorë, sepse efekti shok. Ka. Ja do ta them. Unë kam një përgjigje, po unë kam përgjigje. Jo, ja ta thotë.